Noni projekt ligjit, statusi dhe pavarësia, zyrtari i byros konsideruar zyrtar publik në pajtim me ligjin për katë të zyrtarve publik. Nëse prokuroria, që ka gjithë mekanizmat në dispozicion, nuk ka mujt edhe nuk pëmune të endet me post një efikasitet në konfiskimin e pasuris, ne e dim që kemi edhe ligjin të kompetencat e zgjeruara, unë mlen për të dëshiruar që mune me një person të bëjmë një gjëtë të tilë. Neni 63 projekt ligjit, kërkesat për ndim juridike ndërkomtarë. Unë përman një shembul u bus sharimi këtu pak edhe nga kryeministri, po nëse zyrtari shtetëror i paraqet byros dëshmi që e ka familjen ose i ka 5 vëllezër jashtë vendit, ata konsiderohen dëshmitar në bazë ligjit. Tani byroja ka obligim ligjor të ju shkruaj shtetit me i verifiku të ardhat e tyre. Çka nëse ata nuk mujnë me arsitu të ardhat e tyre, kur ne i di mirë se janë remitencat e bashkëdhëtarëve dhe dim cila ka qenë sakrifica tyre për mirujt ato remitenca, ndoshta kanë punu dhe me 2-3 ndrime, vetëm që ta ndimojnë familjen që kanë në vendlindjen e tyre. Me një fjalë, për mendimin tim, ky projekt ligj do të jetë plotësisht i pasbatushëm nëse shkon këtë formë, sikurse edhe shumë ligje tjera. Kosova nuk vuan nga mungesa ligjeve, por nga mungesa zbatimit të tyre, dhe mendoj që ne duhet ta bëjmë një ligj të zbatushëm. U tha këto edhe nga deputetët, po kem një kërkesë ne si deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës nga Demokracia Plus në fund do të thotë ka kërkesën që këtë listë ta dërgojmë para prakisht në komisionin e Venedikut të kemi një përgjigje, me gjitha të bëjë dhe izotim nga kryetari kuvendit dhe mendoj që është për të përshëndetur.